إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار O i madhi Zot Allahu Xhelle Xhelalu, ty të falenderojmë me falënderimet më të plota dhe më të sinqerta, ashtu siç meriton fytyra dhe madhështia jote të falenderohet. O Zot i Ynë, jemi të mangët dhe kemi mëkate dhe gjunaje, po mëshira jote e di më së miri se është më e madhja dhe është gjithë përfshirëse. Prandaj të lutemi ty o Allah që na dëgjon dhe na shikon, na mbulo dhe na përfshin mëshirën tënde. O Zotë ju në ty të lutemi na udhëzon në rrugën e drejt, nuk ka dyshim atë që ti e udhëzove në rrugën e drejt, me njerëzit e drejt, kush mund të devijoj nga udhëzimi ytë. Atë që e leti mbasdore, o Zotë dhe i cili e zjodhi humbjen për vetë vetën e ti, kush mund të udhëzoj për veç te, o Allah të lutemi ty, kur mos dalim nga përkujdesja jote. A i cili del nga përkujdesja e të madhit, Allah u gjelle gjelaluhu, i humbur në këtë jetë, i humbur në jetën tjetër, e që farim betet më ati. E shhedu en la ilaha illa Allah, dëshmoj se i vetëmi që me drejtë meriton adhurimin, në këtë univers është vetëm Zoti i faljes, është Zoti i mëshirës, është Zoti i udhëzimit, është Zoti i cili mbushi krijesat me të mira. Allahu Xhelle Xhelaluhu, i vetëm në adhurimin e ti, i vetëm në atributet e ti, i vetëm krijimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësit e ti, la ilahe illallah. Të ndëruar vlezër musliman dhe motra besimtare, e porosis vetën time në rradh par, ju porosis dhe juve me diçka që është shumë e rëndësishme, është porosia e të parëve dhe të fundit, është porosia e fillimit dhe e marrimit, atë që Zoti e përmendin Kuranin famlart, wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Neve gjithmonë i kemi porositur njerëzit që nga shpallja e parë hynë orë që ka zbrit, e deri tek shpallja e fundit, madje edhe juve ju porosisim, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu. Kini frikë Allahun, friksojuni të madhit Zot, friksojuni madhështis ti se jeni shumë dobët, jeni shumë në nevoj dhe jeni të pa Zot dhe jeni të pa avt vetëm se me fuqinë Allahu Xhelle Xhelaluhu. Friksojuni Allahu Xhelle Xhelaluhu, në ditën që do dalim para Zotit, në ditën që njeriu fillon edhe të trembet dhe e pushton, edhe e përfshin të merri, e përfshin frika në zemrën e ti se i kujtohen veprat e këqija dhe mëkatet. Në ditë që do të ndahen gjërat, që do të ndahen gjërat dhe përfundimi do të jetë
mundet katastrofik për njerion dhe do tjetë fatal mundet, do tjetë përfundimi pra final, në ditë kur do të qëndrojmë për para urës siratit e cila është shumë e holë, e nuk mund kalohet me zotësie dhe me afsi vetëm se me vepra, në ditë thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, thumë menu në gjillë dhinët të kau, o në dheru dhalimi në fija gjithia, e ditën që do të vendoset këmba mbi urën e siratit, në ditë që do duket i sinqerti nga i pasinqerti, në ditë që do duket a i cili qau edhe derdhi lot për Allahun Gjeleshanu me sinqeritet, edhe a i cili u hoqë si kur qau për Allahun, a i cili e bërë një vepër për të madhin Zot, ndimoj të varfrin, ndimoj fen, a i cili u falë për Allahun, a gjëroj për Allahun me sinqeritet, aty në ditë do dalohen gjërat dhe do dalin fytyrat. Pra Allahu Gjelle Gjelalu thot, neve do t'i shpëtojmë ata të cilët i ishin të devoqëm, ata që ju friksuan Allahu, ndërsa tjera do të bijen gjenem Zotin Arujt. I madh është Allahu Gjelle Gjelalu, është i mshirëshëm, është i butë, është i mirë me krijesat e ti. Ua ma kunna muadhibina hatta në batha rasula. E thot qartë në Kuranin famlar, neve kur nuk e marim në dënim, edhe nuk e dënëm një popull, edhe nuk e marim në përgjësi një popull, deri sa neve t'i dërgojmë atyre profet. E dërgojë Allahu Gjelle Shanu profetet edhe zbriti librat edhe shpallet ynore, që njerëzit i orientojë për tek e mira, përveç që i pajisim me arsye, me logjik, edhe me fitrën, pra me natyren e pastër, të cilën ja krijoi çdo njeriu dhe gjallë. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, si kur se dëshmojmë se i madhi ynë, i dashuri ynë, profeti ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu ve selam ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona. Thot në hadithin e vërtet, kullu ummeti yadkhulun al-jannata illa man aba. I gjithë ummeti im do të hyjnë në xhenet. Do të fitojë mirësinë e pashtershme të xheneteve që ka përgatitur Allahu xhelleshanu, përveç atij që nuk don. Përveç ati që nuk don, thanë e kush është ai që nuk don, o i dërguari Allahut, i thot, men e ta'ani dhe khalel gjenne, o men asani fe kad eba, a i cili më ndjek, edhe më pason mua në rrugën time, a i do të hynë gjenet, a i cili më kundërshton mua dhe zjedhë rrugë tjetër përveç rrugës time, madje zjedhë mënyrë tjetër jetese përveç mënyrës, të fesë dhe përveç mënyrës që shkroi Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe e lasi shembull, atëherë ai thot nuk don që të hyjë në xhenet, çështja është e qartë edhe është e ndarë. Sot me lejen e Allahu xhelle xhelalu, shkurtimisht do të qëndrojmë me disa ajete shumë të mëdha. Kemi fol dhe flasim prap për ajetet e Kuranit, të cilat janë surën Yasin. Disa ajete të mrekullueshme ku Allahu xhelle xhelaluhu neve na jep një shembull edhe na shpalos një pamje edhe një ndodhi shumë të madhe, të cilën jo pa qëllim e la në Kuranin famlar, dhe aty do të shohësh se ka personazhe të cilat janë shumë të mëdhaja nga njerëz që kanë qenë profetë Allahut, e deri tek personazhet më të thjeshta që kanë qenë njerëz me zanate të vogla ose njerëz të varfër nga periferitë e qytetit, e deri tek personazhet tjera të cilët kanë qenë paria e një populli zullumqar. E Allahu Xhelle Xhelalu tregon këtë shembull të madh që edhe ti o vllai im dhe motra ime ta dish, në momentin që ndahen gjërat në këtë jetë, me këtë do të pozicionohesh, a pozicionohesh me të vërtetën, a pozicionohesh me besimin, a pozicionohesh me Allahun, apo pozicionohesh me interesin, me zullumin, me padrejtsinë edhe me të gjithë atë botën e mosbesimit edhe të errësirës. Allahu Xhelle Xhelaluhu dërgoi profet edhe në këtë popull, si që thonë djetarët e shpjegimit Kuranit e tefsirit, thonë ishte qyteti Antakjes. Dërgoj dy profet për shkak se zullumi i tyre ishte i madhë, për shkak se devijimi i tyre dhe largimi nga Allahu ishte i madhë. Dërgoj dy profet që ti tërheqin vëmendjen edhe ti flasin popullit me qetësi, ti flasin me butësi edhe ti orientojnë për tek i madhja Allah që e kishin lënë mbas dore dhe e kishin lënë mbas shpinë dhe e kishin harru. Se robi kur zhytet në dynja, zhytet shumë edhe zhytet shumë edhe zhytet shumë pislliqe edhe zhytet shumë në veprat ulta edhe në veprat urryme, por se këto janë gjëra që nuk shkojnë drejt për s'drejtë dhe nuk shkojnë paralel me besimin. O do rritesh në besim dhe do lesh pisliqet dhe do lesh të këqijat, ose do zhytesh të këqijat dhe të pisliqet dhe veprat e urryme dhe të pista dhe do lesh besimin. Janë përpjestim të s'drejtë, nuk shkojnë baraz me njëra tjetrën.
E Allahu Gjelle Gjelalu dërgoj dy profet. Në momentin që rritet zullumi, Allahu Gjelleshanu edhe ato i vrasin dy profetet. E kush ishte krimi që do vritshin profetet? Kush ishte krimi që do i vrisin profetet? Vetëm se thonë robë, Zoti yn është Allahu. Besoni Allahun edhe ktheuni në rrugë në barë. Mos bëni veprat qia dhe të rrime dhe mos bëni pjesë mëkatit. Që të fitoni dynjan edhe ajretin, ky ishte mëkati i tyre. Allahu Gjelleshanu thot, fa azzezna bithalith. Neve me mëshirën tonë dërguam edhe një profet të tretë që t'i flasi. E ato i nxjerrin profetët për para popullit të vëllezër të nderuar. Nuk ishte çështja se vetëm thjesht bënin thirrje pra që të besojnë Allahun Xheleshanu edhe kaq. Paria të cilët ishin zullumqarë dhe i përdorshin njerëzit edhe i kishin bërë njerëzit si sklevër edhe si robër, cilët i thithnin gjithë mirat materiale edhe u pasuronin shumë kurisë të tjerëve me të padrejt, e kuptonin se kjo kauzë e cila po linte edhe kishte pushtuar gjithë qytetin. Besimin Allahun Xheleshanu është ajo e cila e nxjerr njeriu në dritë edhe është ajo e cila e nxjerr njeriu min ibadatil ibad ila ibadeti rabbil ibad. E nxjerr robin nga adhurimi i robërve për adhurimin e Zotit të robërve që është Allahu Xhelle Xhelaluhu. Atëherë i nxjerrin për t'i gjykuar përpara. A kuptoni, ishin interesa, ishin çështje leku, ishin çështje pushteti, ishin çështje pra sundimi, ishin çështje pronash, ishin çështje pra interesat materiale të kësaj jete, të cilat po vinin disa profet. E kush janë këto profet? Nga vinë këto profet? Pyetje cilat lindin nga zullumqarët e nuk gjenin argument tjetër edhe thonin ma entum illa besherum mitluna. Çfarë do të thoni? Juve jeni drejtë dhe neve jemi të shtremët, absolutisht. Çfarë jeni juve? Vetëm njerëz si puna jon. E pse duhet juve shpallja për Allahut të s'na erdhi neve? Ndërkohë që Allahu Xhelle Xhelalu është ai i cili din se kë zgjedh për profet, edhe din se kë dërgon për profet. Allahu yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Është Allahu ai i cili zgjedh të dërguarit prej engjujve dhe prej njerëzve. E nuk mund të zgjedhësh ti o vllajim edhe as kush prej zullumqarëve. Është mirësi prej Allahut, e Zoti kur i përzjedh me disa kritere, ato njërës cilët janë pastër, janë të mirë dhe janë të hishëm edhe kanë dinjitet. Atëherë, këtu fillon historia me cilën neve undalëm sot. Në momentin që dalin për para popullit, edhe fillojnë akuzat edhe njërës dhe ju duhet që të ndajeno me kraun zulumqar, e frika ishte prezente. Edhe reprezalet ishin prezente, presionet ishin prezente, dhe gjitha pra trysnit nga gjitha anët vinin nga pala e zullumqarve. Dhe ishin tre profet Allahu Xhelleshanu, cilët nuk ishin pushtet, po ishin me të vërtetën edhe ishin me drejtën. E njerëzve ju dute o të besojnë Allahu Xhelleshanu ose të bëhen palë me zullumin. Atëhere Allahu Xhelalu na jep neve një shembull shumë të lartë. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, kale ja kaumit të biul mursalin. Vjen nga larkë qytetit, nga periferia e qytetit. Nuk ishte as aty në mes qytetit banor, po vite nga periferia. Kishte marrë vesh për këtë zullum të madh edhe këtë padrejtësi edhe këtë lajm i cili po pushtohte gjithë qytetin. E vjen me zemër të hapur edhe me zemër shumë të madhe. Vjen duke shpejtu, thot Allahu Xhelleshanu, që ta kapin kohë lajmin edhe të bëhet pjesë të vërtetës, edhe ta kapi pra çështjen në kohën e vet, që mos shkojë se mbase mund të ndihmojë edhe ai. Thon dietarët e Islamit, dietarët e tefsirit Kuranit, ky ishte një zdrukthar i thjesht, ishte njëri i thjesht, nuk ishte as universitete. Nuk ishte maru as Oxfordin, as Cambridge-in. Nuk ishte maru as pranej tregti shumë të madhe. Nuk ishte, as nuk ishte pushtet. Po e ndjete vetën se mund t'japi diçka për të vërtetën edhe mund bëj diçka për profetet e Allahut, për fene Allahut Xhelle Xhelaluhu. E Zotin neve sikur na thotë, o robë të mi, nuk është e nevojshme që ti kesh gjithat mirat në këtë jetë edhe ti të bësh diçka për fene Allahut Xhelle Xhelaluhu edhe të fitosh xhenetin, se xheneti është edhe për fukarenjt, se xheneti është edhe për ato që s'kan pozit,
se xheneti është edhe për ato cilët nuk kanë pare, se xheneti është edhe për ato cilët nuk kanë shumë shkollë, se xheneti është për të gjithë, o vëllezër nderuam, i ka hap dyret Allahu xhelaluhu, e neve na sprovoi dhe na vuni ngar, kush prej nesh do të hyjë në xhenetet e Allahut edhe kush do të ngeli për jashta. E dita më e keqe dhe dita më e trishtueshme për ty o vllajim edhe për mua, do të jetë nëse neve dalim para Allahut xhelaluhu, e na ditë neve do të shohim se si njerëzit hyjnë brenda, për në xhenetet e begata ti do të ngjelesh për jashtë, nuk thërritet e emri. Kjo është dita e pikëllimit, edhe kjo është dita e trishtimit, edhe kjo duhet na bëjë neve merak. A ke dorëzu zemrën Allahut xhelaluhu? A ke hap zemrën për Allahun xhelaluhu? A ke hap zemrën që ti të bësh diçka për fenë tatë edhe të bësh diçka për besimin tatë? A ke hap zemrën e ti dorëzohesh mazit Zot, si që dorëzu ky njeri i cili ishte i thjeshtë edhe nuk kishte shumë arsim, edhe nuk kishte shumë pare e pushtet, edhe nuk kuptote se çau bote vetëm thjesht. E dite që sot është dita që unë duhet pozicionohem me besimtarët edhe ti jem besimtar i mirë. Çfarë mund ndryshohte fjala e ti për para zullumit që kishte ushtrin, për para zullumit që kishte policin, për para zullumit që kishte pushtetin, kishte gjykatën, për para zullumit që kishte dhe gjithë mirat materiale, edhe dhe gjithë instrumentet edhe mjetet që ti bote domë këtit, me gjitha të aji nuk bëhet pesimiste dhe vazhdon misionin e ti i dërzum për Allahu Gjellëshanu, e kishte kuptu se çështja Allahu Gjellëgjellaluhu vetë për para gjithë tjerave, nuk ka interes, si që mund këtë pas aty edhe njerës cilët, mund t'i kënë shajtë edhe profetët, edhe mund t'jenë bo palë me zullum qarët, me fitu në i të mirë materiale, me kap në i trektia, apo në i biznes, apo me kap në i ofert, apo me kap në i të mirë materiale, apo në i pasuri, që ato mund t'ja jepnin. Por se njëriu pra duhet që Allah unë gjeleshanu ta kërë për para dhe gjithë. Atëhere fillon që të flasim me fjalet e thjeshta për para gjithë poplit. Ishte njëri i thjeshtë dhe thotit të biru me lajes elukum e gjëron e umuh të dunë. Ndiqini o popullime dhe pasojni këto njerëz profet Allahu xhelaluhu, të cilët kanë dy kritere bazë. E para, kauza e tyre nuk përzihet me materialen. Kauza e tyre nuk është që të bëjnë pushtet edhe as të bëjnë parë edhe as të bëjnë pranaj pasuri të madhe në këtë jetë. Edhe kauza e tyre është e vërtetë dhe është e drejtë, i ka këto dy cilësi shumë të bukura dhe shumë të mira. Çfarë ju pengon juve? Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Atëherë çfarë mund ta pengoj robin? Thotë që ta adhuroj Allahun xheleshanu, i cili na krijoi neve. Kush na krijoi përveç Allahut? Askush. I cili na krijoi neve dhe tek ai do të jetë kthimi. Ku do të kthehesh? Ku do shkosh nuk e di. Ja po ta them, unë do kthehesh te Allahu xheleshanu, i cili të krijoi për herë të parë edhe të prurin ekzistencë, atje do të shkosh dhe do japësh llogari për gjithçka. Atëherë, çfarë na pengon neve që ta adhurojmë Allahun edhe të ndjekim porositë e tij? Fjalë shumë të thjeshta, edhe fjalë shumë të drejta, nuk ka nevojë për shumë argumente, edhe për me dhonë pra fakte, edhe me dhonë orientime shumë të mëdhaja e filozofime bo. Argumentet janë thjeshta, vllai im, dielli që shkëlqen edhe shndrin me dritën e tij, flet për ditë edhe tregon për Allahun. Qielli me pastërtinë e tij edhe me mrekullinë e tij, flet për ditë edhe të tregon për Allahun. Toka me gjersinë e saj edhe me bimët e bukura dhe të mrekullueshme, si i ka stolisi madhi Zot, për ditë të flet me heshtjen edhe me bukurinë e saj edhe tregon për Allahun. Deti me thellësinë e tij edhe me gjallëzën edhe me jetën e madhe që ka në të me atë botë, aq mrekullueshme dhe çuditshme në të njëjtën kohë, të flet në çdo moment edhe tregon për Allahun. Nuk ka nevojë që të bësh fakultete edhe universitete që të kuptosh të madhin Zot Allahun xhelle xhelaluhu. E masi ta kesh kuptu Allahun xhelle xhelalu, atëherë se duhet me u bë palë me zullumqarët, atëherë bë u palë me drejtën, bë u palë me të vërtetën edhe mundohu të bësh prej fesë Allahut xhelaluhu aq sa të kesh mundësi. Fettekullahu mastata'tum. Friksojuni Allahut xhelaluhu aq sa të keni mundësi. E vëllezër të nderuar, çfarë prisni juve? Mos vallë mendoni se këtij njeriu direkt njerëzit thanë bravo të qoftë, Allah ta bof Zoti edhe ti e mashallah e shqyqy që na fole ti. Kështu duhet mbarot e historia faktikisht, për nuk mbaroj kështu. Allahu Gjelle Gjelalu u thot se dhe gjithë këto i vran, i ekzekutun. E Allahu Gjelle Gjelalu të regon se edhe këtë njëri i cili ishte i thjesht,
edhe ky u largu nga kjo jetë edhe u largu nga kjo botë, por se tregon edhe thot, kale ja kaumi lejti, kale ja lejte kaumi ja lemun, kur shkon të Allahu Gjelle Gjelalu edhe gjen aty mrekullit e mdha, edhe gjen aty bukurit e pasosur atë gjeneteve që i ka përgatit Allahu Gjeleshanu, thot, o mjero popullim, si kur ta dini bima gëfer e li rabbi wa gjaleni min el mukremin, se si më fali Allahu Gjeleshanu edhe se si më deroj mu i madhi Zot, për atë qëndrim që majta dhe për atë besim që i nejta i patundur, vlaj im edhe motra ime, a ka mundësi që neve të besojmë Allahun Xheleshanu si ç'duhet edhe ti qëndrojmë kësaj fjale me sa të kemi mundësi. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, ata cilët thanë Zoti ynë është Allahu edhe i qëndrun kësaj fjale, i qëndrun kësaj fjale me gjithë shpirtin edhe me gjithë zemrën edhe me gjithë trupin e tyre, me gjithë gjymtyrët edhe me gjithë qelizat e trupit, të të nëzëlu alejhimul me laiket, u ala të khafu, u ala të ahzenu. Kush është momenti me i vështiri njëriot njëtën e ti? Momenti që do ndahet, momenti që do ndahet edhe do të shkoj pra për mbotën tjetër, a i nuk e din edhe ka një paqartësit madhe me vetë vetën e ti, është ndjenjë paditurie, është ndjenjë frike, është ndjenjë pasigurie, e cila e pushtorobit shpirtin. E në këtë moment Allahu Gjelle Gjelalu thot, ata që thanë Zoti ynë është Allahu, pa e thanë me shpirt edhe me zemër, do t'ju zbresin e një, nuk i le Allahu kështu, nuk i le i madhi Zot që ato t'ken frike dhe pasiguri, por do t'i vimë shtetja për i t'madhit Allah Gjelle Gjelalu hua të katë dëse dhe smahu, i zbresin e një të Zotit, fillon t'i shofin momentet e fundit jetës edhe i thonë, Ella të khafu, mos kini frik, wala ta hzenu, mos u trishtoni, mos u trishtoni, sepse ka mendu i madhi Allah për juve, ka mendu Zoti i gjithësis për juve, a juve jeni nën kujdesin e të madhit Allahu Gjelle Gjelaluhu. Nahnu euliaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Neve kemi qenë dhe jemi miqtë e juaj të afërt, pra engjujt e Allahut xhalla xhelalu, juve që thoni Zoti ynë është Allahu dhe i qëndroni kësaj fjale. Jemi miqtë dhe miqtë ngushtë të juajt në dynja, edhe do të jemi edhe në ahiret. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. E ky është vetëm fillimi i robt Allahut, sepse Allahu xhalla xhelalu do ta shihni ju dhe fillojnë t'i përgëzojnë engjujt, se juve do t'ju japi çfarë dëshiroj zemra dhe shpirti, edhe çfarë t'ju dëshiroj juve qefi nat botë për kur shkoni tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zoti ynë, ty të lutemi, na falë dhe na mëshiro. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndjenja për Allahun Xhalla Xhelalu, dashuria për të madhin Zot, ndjenja e besimit, ndjenja e keqardhjes për njerëzit, siç e tregon Allahu Xheleshanu edhe në këtë shembull shumë të qartë dhe shumë të bukur në Kur'an. Ndjenja e keqardhjes që edhe njerëzit të udhëzohen, a ke ndjerë në jërë keqardhje për familjen tate, a ke ndjerë në jërë keqardhje për njerëzit e tu i tafërt, a ke ndjerë në jërë keqardhje për ato që ty të rethënje dhe ke të bësh me ato për ditë, pra me shokët e tuj, me miqët e tuj, se ti t'ja thush i fjalë që ti udhëzosh për Allahun Xheleshanu, t'ja japësh i shembull të mirë, a je bo shembulli mirë apo ke ngel shembulli i keq, Zoti na falë, më duket se kemi ngel shembulli i keq, edhe s'po japim dot një shembull të mirë korrektese, s'po japim dot një shembull të mirë sinqeriteti, një shembull të mirë dashamirësie. Vllai im edhe motra ime, a ka mundësi ta kemi këtë ndjenjë siç e kanë pas gjithë profetët e Allahut, siç e kishte edhe ky njeri thjesht në Kur'an që Zoti na mëshiroi. Allahu Xhelle Xhelalu i thot profetit alayhi salatu wassalam, i thot, mbase ti thot, je duke e shkatru vetë vetën tate, je duke e shkatruar vetë vetën tënde, sepse ato nuk po bëhen musliman,
aq shumë i rritë brëng, edhe aq shumë e preokupohet e profetin alayhi salatu wassalam, që ato nuk që njerëzit nuk udhëzoheshin për ato cilët nuk udhëzoheshin, derisa thot Allahu xheleshanu je duke shkatruar vetveten tatë. Kush është qëllimi ynë? Kush është preokupimi ynë? Ndërmjet të gjithë preokupimeve që kemi, a kemi edhe këtë prej preokupimeve tona parsore, apo nuk e kemi? Nëse e ke vlla im, edhe nëse e ke motra ime, atëherë përgëzohu se mirësi ka për gjetë prej Allahu xhelle xhelalu. Pastaj mbetet se çfarë do japim neve, çfarë do bëjmë neve, edhe çfarë do tregojmë neve për këtë fe të madhe, që sa më shumë të bëhemi sebeb për njerëzit pra që të udhëzohen. Ku? As të këty dhe as të kune dhe as ku do tjetë, pra vetëm se tek i madhi Allahu xhelle xhelalu. Më i miri për tek i cili mund të udhëzohen njerëzit, edhe thuje pa fryk, edhe t'jesh krenar, edhe t'jesh pra njeri shumë i qetë kur t'flasësh për fejën e madhe, kur t'flasësh për islamin, sepse kjo është feja e bukur dhe kjo është feja e shëndrishme dhe kjo është feja e mrekullueshme. Kjo është gjëja më e mirë që mund t'i thuash dikujt, është feja që mund ta thuash i fjalë dhe askush nuk mund të ta refuzojë edhe të ta kundërshtojë. Është feja që mund ta thuash një të vërtetë edhe kur nuk bi, po është ajo me kalimin e viteve të shekujve nuk bëhet e pavërtet. Është feja pra që gjen njeriu qetësinë e shpirtit, edhe mirësinë e kësaj jete edhe të jetës tjetër. Pastaj vllajim, nëse e ke kuptuar islamin drejt, atëherë dije se Allahu xheleshanu do t'japi mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Elus Allahu xheleshanu që të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. O Zoti ynë, ty të lutemi, mos dalim prej kësaj xhumaje vetëm se me mëkatet falura. O Zoti ynë, ty të lutemi, na orienton për tek e mira, na ndaj neve nga e keqja dhe nga mëkati, edhe na largon neve dhe zemrat tona prej ti, ashtu siç largove lindjen nga perëndimi. O Zoti ynë, të lutemi, ty Kur'anin madhështor bëje lulzim edhe pranverë për zemrat edhe për krahërorët tanë. O Zoti ynë, ty të lutemi, na bëj neve prej atyre cilët ndjekin shembullin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. O Zoti ynë, ty të lutemi, me këtë njeri të madh, me këtë shembull të rrallë, me këtë profet gjigant të cilin e dërgove, e ne e kemi për nder dhe kemi rikën ai që e ndjekim. O Zot, nuk patëm fatin që neve ta takojmë këtë jetë. Të lutemi ty Allah, kur mos na ndalon neve ta takojmë në jetën tjetër, e ti jemi neve bashkë me të në xhenetet e begata, në xhenetet më të larta, ne familjarët tanë, ta afërmit tanë. O Zot, fali prindit tanë, edhe udhëzoj ata në rrugën tënde edhe në besimin tënd. O Zot ynë, fali mirësi besimtarve dhe besimtareve, sidomos edhe atyre cilët, pra atyre cilët janë në vendin tonë, këtë vend begat. O Zot ynë, ty të lutemi, neve në bashko zemrat edhe në bashko shpirtrat, edhe gjithë bashkë si që jemi mbledhën këtë xhami, të jemi edhe në xhenetet e begata. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله.